Një aksident rrugor është regjistruar mbrëmjen e së dielës në Durrës. Një automjet që lëviste me shpejtësi ka dalë nga rruga për të përfunduar në kanalin e ujrave të Zeza. Përplasja ka ndodhur në autostradën Durrës-Tiranë, ku drejtuesi ka humbur kontrollin mbi automjetin tip Seat. Është dashur ndërhyrja e zjarfikësve për të nxjerrë tre pasagjerët e plagosur. Autoritetet konfirmojnë për tre persona të lënduar, të cilët për fat të mirë ndodhen në spital jashtë rrezikut për jetën. Policia që mbriti më pas në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për të mësuar shkaqjet e këtij aksidenti të rënd.